prej 10 vitesh pas vendimit të gjykatës kushtetuese, pikpamja dhe qëndrimi im dhe i Partisë Demokratike ka qenë që kjo çështje duhet trajtohet në organet e drejtësisë ndërkombëtare. Sot Shqipëria ka nevojë të përgatisë urgjentisht fazën paraprake, sepse kërkohet një punë shumë e madhe në këtë drejtim. Për fat keq, ky nuk është një moment i përshtatshëm. 6 muaj para zgjedhjeve, kjo qeveri nuk ka as legitimitetin, as shkallën e përgatitjes, madje nisur nga deklarimet publike të kryeministrit, mund të përbëjë një rrezik për interesat kombëtare. Dhe jo një garanci për interesat kombëtare nëse i lihet në dorë përgatitja e procesit të dërgimit të çështjes në drejtësinë ndërkombëtare, që është një punë përgatitore shumë voluminoze. Ndaj, ajo që kam bërë të qartë është që nga një anë jemi konsekuent me atë që kemi thënë prej 10 vitesh, kjo çështje tashmë duhet trajtohet nga organizatat e drejtësisë ndërkombëtare, por nga ana tjetër, që duhet që ky hap të ndërmerret nga një qeveri legjitime e dalë nga zgjedhje legjitime dhe demokratike. Procesi përgatitjes para këtij hapi është një proces jashtëzakonisht voluminos, në cilin pa diskutim pala shqiptare dhe një qeveri legjitime duhet dhe do të mbroj interesat e vendit, interesat kombëtare në çdo aspekt të para përgatitjes dhe dërgimit në institucionet ndërkombëtare drejtësisë të qendrimeve tona.